çështje rithemelimit të së djathës apo ndarje e PD-s në tri copa prej ku mund të zërë fill e djathta e re shqiptare ka qenë një temë aq e rëndësishme këto ditë sa editorialet e Tiranës të shtunën ju përgjigj dje kryetari i Partisë Demokratike dhe kryeministri Sali Berisha. Çështë e vërteta, sot Tirana të hënë humor me një temë më të rëndësishme, zhvillimin modern rural dhe nxjerrjen e fshatit nga mesjeta. Por për shkak të përfshirjes së Berishës në diskutimin mbi çarën e partisë së vet, si përgjigje ndaj Ramës, tema e fshatit, ku si rregull humb opozita, nuk mori hapësirën mediatike që meritonte. Kur Rama fleti pari për një temë, kjo ngjan me një rimarrje të iniciativës politike, që si rregull është Berisha që e mban në dorë me potencialin e tij mediatik, me daljet e shpeshta në çdo rast. Por nuk është çështja e iniciativës politike, këndi I vetëm I shikimit të temës. Ndarje PD-s në tri pjesë apo rithemelimi I së djathës. Ka edhe një kënd tjetër. A duhet Edi Rama të merret me këtë temë në formën e një editoriali publik? Dalje e Ramës në këtë formë, formën e editorialeve, për të cilën kemi shkruar një herë në lidhje me këtë temë, e rreshton të paktën për atë ditë Ramën në listën e analistëve dhe gazetarëve me eksperiencë që shkruajnë për tema të rëndësishme. Pra Rama ka zhveshur kostumin e politikanit dhe ka marrë perën e gazetarit, të cilën ai thotë se përdor më mirë se gazetarët. Por, për fat të keq, rreth asaj teme, thuajse në të njëjtën linjë ishte komentuar në media nga gazetarët e vërtetë. Kështu që editoriali I Ramës nuk solli asnjë risi, përveç ftesës jorse të tij për ne gazetarët, për të përqendruar në temën e së djathës, me ndonjë këndvështrim tjetër, të ndryshëm nga I tij. Por a është normale që një politikan të bëjë kaq shpesh gazetarin, qoftë edhe kur thotë gjëra të reja? Qoftë kur pohon me solemnitet të vjetrat, ky editorial I Ramës nuk ka qenë megjithatë për një temë me lidhje të drejtpërdrejtë me zhvillimin e vendit. Ai humor me zhvillimet e pritshme brenda PD-s apo me zhvillimet e pjesëve të saj në formën e një partie. Ky përqendrim I vëmendjes së tij te zhvillimet jashtë PS-s apo jo ato që lidhen me ekonominë, me shoqërinë shqiptare, me politikën e përgjithësi, ngjan I gabuar edhe me optikën e Ramës. Domethënë, editoriali I Ramës Gjani ka buar me optikën e Ramës kur e pyesin për PS-n. Rama u kundërvit kritikëve apo pyetjeve për këto zhvillime brenda SMAL-s me arsyetimin se zhvillimet brenda PS-s, çështjet e statutit të saj e tjerë, nuk kanë interes publik, ndaj nuk duhet të pyesni. Me të njëjtën optikë dhe zhvillimet brenda PD-s nuk kanë interes publik, me të cilin aq më shumë do të merret kryetari një partie të majt. Dhe këtu mbritet një problem tjetër I madh. Që nënvizohet prej editorialit apo kulturistës së Ramës për të marrë me zhvillimet brenda së djathës shqiptare, që zën fill prej PD-s. A është etike që një kryetar partie të merret me punën e një partie tjetër? A është me siguri stil politik I mëhershëm, I përdorur nga Berisha, I cili megjithatë sa herë në fakt mjaft shpesh që komenton zhvillimet e PS-s, thotë: "Shikoni se unë nuk komentoj punën e PS-s." Se nuk e zgjedhim ne opozitën, etj. Pra, dhe Berisha, besnik I kontradiksioneve të thella në ligjërimin e vet, ndërsa komenton PS-n, e pranon indirekt se nuk duhen komentuar punët e brendshme të një partie tjetër rivale. Për pasoj, me këtë kuturisje, edhe Rama u bë lëvrues I stilit politik të vjetër, sipas të cilit diversioni në oborrin e komshiut është normal. Rama, si gazetar, qoftë opinionist editorialist apo lëvrues si një zhanri tjetër, kur shkruan për të djathën, nuk bën editorial, por diversion. Kulturisja e Ramës në oborrin e PD-s apo në kampin e djathtë ishte jo normale edhe për një arsye tjetër. Subjektet e reja që po krijohen prej PD-s apo që tentojnë të marrin votë të djathtë janë në një situatë shumë delikate. Ndërimi I votës për njeriu që sistematikisht ka votuar në një mënyrë për diçka për cilën nevojitet një reflektim I gjatë. Një dalje si ajo e Ramës interferon me këtë proces reflektimi individual të një votues tipikisht I djathtë. Ky pozicionim I tij I dha hapësirë Berishës që të vazhdojë të bëjë dhe ai diversion nga ana e vet për ta mbajtur të gërshtuar votuesin dikur të tij. Berisha në mbledhjen e djeshme të grupit parlamentar të PD-s e bëri diversionin e radhës duke tentuar edhe një herë të bëjë lidhje midis presidentit që do të udhëheqë një subjekt të ri dhe Edi Ramës. Pra, kjo dalje e Ramës nuk ofrojnë në gjë pozitive në plan taktik, as dhe për vetë Ramën. E dim, se Rama ka qartësisht interes të vete nga kjo qarje eventuale së djathës, por
A duhet të lërë të rrjedhin ngjarjet vet apo të interferoj jo publikisht? Apo duhet të bëj editoriale që mbase prishin punë? Në mendjen e vetuesit të djathtë, janë ndeshur editoriali I Ramës me stilin e tij të sofistikuar, jo aq shumë elektoral dhe batutat populiste të Berishës. Nuk dim çfarë fe ka prej kësaj përplasje në kokën e votuesit të lëkundur të PD-s, sepse reflektimi I votuesit me siguri do të vazhdojë, por elektoralisht batutat janë më të thjeshta dhe të asimilueshme se editoriali. Dhe më në fund, kjo kulturisje gazetareske e Ramës në kampin e djathtë interferon dhe me përpjekjet e bashkësisë ndërkombëtare, që sheh te lindja e subjekteve të reja të djathta një rrugë efikase për ndryshimin e kësaj qeverie të lodhur nga pushteti. Përfaqësuesit më të rëndësishëm të kësaj bashkësie përfshi ambasadorin amerikan, po I inkurajojnë qartësisht të zhvillime me një theks të veçantë të zgjedhjeve presidentit, ku mund të zënë fill dinamika interesante që mund të çojnë deri në rrëzimin e qeverisë. Por Rama, çdo që hyn mes këtyre përpjekjeve, përpoqem të merreshim me kulturisjen më të re të Ramës, editorialin për tri pjesët e PD-s e tjera. Dham disa arsye pse të paktën kjo kulturisje e re e radhës, kjo veshje e kostumit të gazetarit, duke veshur ato të politikanët, ngjan e pavend, jo pragmatike dhe as ndonjë lloj ricie gazetareske. Nuk po tentojmë asnjë grishje që ai të mos e bëj këtë të ardhmen, por me temën e zgjedhur, gaboj. Ndryshe po të ishte bujqësia. Po me të djathën që duhet gjanëm, nga mentor Nazarko.